Radyeni. Nderuar përfaqësues të medias, në radhë parë dua t'ju falenderoj për punën me përkushtim gjatë një dite të mbushur me zhvillime tragjike për demokratët dhe për mbarë shqiptarët, si dhe të shprehkeqardhjen që prania juaj në selinë e Partisë Demokratike u vonua për më shumë se 4 orë me shkakun e kryerjes së veprimeve hetimore nga ana e policisë gjyqësore dhe prokurorisë. Dita e sotme ishte paralajmëruar si një ditë sulmi, dhune dhe përplasje mes demokratësh nga Sali Berisha. Ishte paralajmëruar si dita e pushtimit me forcë e selisë së demokratëve. Ishte paralajmëruar pra si dita për të kurorëzuar aksionin e tij personal për të mbivendosur fatit demokratëve, fatit Partisë Demokratike, hallin e tij personal. Sikundër e kemi thënë dhe e kam thënë prej kohësh, ajo që nisi me pretekstin e një lëvizje demokratizuese e tregoi sot fare e mirë fytyrën e saj. Lajmi i mirë është fakti që shumica absolute e demokratëve nuk ju përgjigjen thirrjes së Sali Berishës për të bërë pjesë e skenarit të dhunës. E braktisën siç e kanë braktisur gjatë gjithë këtyre muajve kur ka manipuluar, gënjur, mashtruar dhe shpifur për të mbuluar një të vërtetë që tashmë e di çdo kush me sy në ballë. Të vërtetën që betejës Sali Berishës nuk bëhet për askënd tjetër përveç se për atë vetë, dhe se në këtë betejë ai nuk kursen askënd përveç vetes tij. Pra lajmi i parë i mirë është braktisja totale, dëshpërimin për cilin besoj nuk ka nevojë ta komentoj sepse e keni transmetuar drejt për drejt në shprehjet e fytyrës së njeriu që ka patur sot de facto ditën e tij të fundit politike në Shqipëri. Për fatë mirë, asë një nga dy objektivat që i kishtë vënë vetës nuk u realizua. Dhe unë do të falenderoj të gjithë drejtuesit e strukturave që ndodhen sot këtu në këta ambient, shumë të tjerë, ndodhen në ambientet tjera, një piesë ju është dashur të largohen pas orve të tëra të pritjes, se që thash për shkak të ekspertizës. Ne ishim këtu për një mbledhje të rëndësishme që ka të bëjë me organizimin e Partisë Demokratike, por, për fatë keqë, u përbalëm jo thjesht me një përpjekje për çorganizim, por një përpjekje për të shkatruar Partinë Demokratike, për ta nënshtruar Partinë Demokratike dhe demokratët ndaj interesave personale të Sali Berishës. Duhet të falenderoj po kështu edhe ata, të cilët për disa javë apo muaj e ndoqën Sali Berishën të dëshpëruar nga masakra zgjedhore, të zhgënjur dhe me shpresën se do të ishte diçka e cila do të ndiste një shpresë në Shqipëri. E pra sot të gjithë e dinë, kundërshtarët, rivalët, kritikët e mi, të cilët po kështu dua t'i falenderoj për braktisjen që i bën planit të sulmit të dhunës dhe kundërvënjes demokratëve me njëri tjetrin, planit vllavrasjes demokratëve me njëri tjetrin, dua t'i falenderoj të gjithë. Duke nisur, madje, nga kundërshtarët dhe nga rivalët, kritikët që e kuptuan dhe kanë kuptuar sot si shumica dërmuese shqiptarëve më në fund planin e vërtet, planin e vetëm të Sali Berishës, fytyrën e tij të vërtet që tregon fare mirë kjo seli e dhunuar dhe ambientet e kësaj selie. Dhe pa diskutim që ajo që ka ndodhur është edhe më i qartë kur shikon se në ata 500 apo 600 njerëz që erdhen të thirrur nga Sali Berisha, protagonistët në fakt ishte një grup i ngushtë, kriminalësh, trafikantësh, njerëz me precedent penal, të armatosur, të përgatitur
për të dhunuar shtëpinë e demokratëve, duke vënë rrezik jetët e demokratëve brenda dhe jashtë selisë me një plan të mirë menduar dhe të ekzekutuar dhe të frymzuar nga Sali Berisha. Në një ditë tragjike si kjo, ka pa diskutim edhe një dimension historik. Kjo është dimensioni i ndarjes përfundimtare me Sali Berishën dhe me Berishizmin. Me këtë filozofi shkatërimi, dhune, që nuk pranon argumentin, nuk pranon mendimin ndryshe, nuk pranon rregullat demokratike, kushtetutën e partisë, nuk pranon garën e vërtetë, por vazhdon avazin e vjetër, vetë voton, vetë numëron, vetë falsifikon, vetë manipulon, vetë shpallë rezultate imaginare. Dhe kur ato plasin njëra pas tjetër si fluska sapuni, si që kam plasur, ndonë se vetë ai ju drejtua gjykatave, i vetëdijshëm se një farsë e tillë nuk mund certifikohet, urdhëroi sulmin e sotëm ndaj shtëpisë së demokratëve. Dua të falenderoj nga zemra të gjithë pranishmit këtu dhe qindra të tjerë që me një përkushtim heroik bën të pamundur objektivin e parë në nështrimin e shtëpisë së lirisë, në nështrimin e selisë e demokratëve ndaj organizatës kriminalet së Sali Berishës, e cila me mjetet terroriste u përpoqë të realizonte sot uzurpimin me dhunë të selisë demokratëve për të mbrojtur nga shpallja non grata për korrupsion, domethënës dhe minim demokracisë nga aleati në strategjik Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dua t'i falenderoj po kështu sepse në orë kritike, pa mundësuan dhe objektivin tjetër Sali Berishës, daljen sot me viktima. Derdhjen e gjakut demokratëve për hallet e Sali Berishës. Dua t'ju them të gjithëve se në një ditë si kjo, pa diskutim Sali Berisha i ka bërë kësaj partie dëmin më të madh, ndonëse këto 30 vite, jo të vetmin, por po kështu i ka dhënë demokratëve dhe mundësin më të madhe për të shkëputur një herë e mirë nga trashëgimia e tij e zezë. Vula e kësaj trashëgimie do të mbetet 8 janari. Demokratët po ngrihen e do të ngrihen. Të bashkuar në diversitet, që do të thotë po mendimeve ndryshe, po përplasjes ideve, po kundështimeve, kritikave, rivalitetit, garës, po kur jo dhunës, si një mjet politik, as brenda familjes tonë dhe as për shqiptarët. Sepse, si që kam thënë dhe përsëritur, ashtu si që jemi në sot, ashtu do tjetë Shqipëria nese. E pra demokratët e vërtet e refuzuan dhunën e Sali Berishës dhe një grushti kriminelesh me cilën e ekzekutoi atë. E refuzuan madje edhe një pjesë e mirë atyre që kishin ardhur deri këtu të gënjur dhe të mashtruar, sigurisht jo fantazit me 44.000 demokratë, por një grusht njerëzish të cilët e panë se kishin ardhur për të përdorur si mish për top për hallet e Sali Berishës. Dua t'i them fare qartë se sot Sali Berisha ka kryer punë me Partinë Demokratike dhe me demokratët. Se është rikthyer në shtratin nga i cili buroi të bolshevizmit, të dhunës, të mashtrimeve, të propagandës, dhe si i tillë nuk përfaqëson më të keqen e kësaj partie, po përfaqëson atë që kjo parti e ka lënë pas, sot e tutje. Sot e tutje edhe më shumë se vendimet e kuvendit kombëtar të 18 vjetorit dhe vendimet e këshillit kombëtar, Partia Demokratike ka treguar qartë se ditë ndahet nga e shkuara dhe të lëviz drejt ardhmes. Si shpresa e vetme për ndryshim për shqiptarët. Sot po kështu është shpalosur fare qartë
edhe fakti se Sali Berisha dhe Edi Rama janë dy vëllezër siamez. Njëri manipulon zgjedhjet, dhunon demokratët, dhe tjetri nuk lën mjet pa përdorur duke kulmuar me dhunën dhe nxitjen e përplasjes mes demokratëve me qëllimin e vetur për ta përdorur Partinë Demokratike si një bunker për të fshehur nga non grata Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe pasojat që kjo sjell për të personalisht dhe për rrethin e tij të ngushtë. Por në këtë mënyrë ai bën apo kërkon të bëjë shërbimin më të mirë Edi Ramës, i cili nuk e ka fshehur kënaqësinë e tij këto kohë dhe nuk e ka fshehur as sot, jo vetëm me fjalë, por dhe me vepra. Pa diskutim, punonjësit e policisë, cilët u angazhuan për të rikthyer rendin dhe rregullin, meritojnë përgëzim. Por drejtuesit e tyre treguan se janë vegla dhe instrumente politike të Partisë Shtet. Me urdhër të Edi Ramës, ata pritën 1 orë e gjysmë pas lëshimit të deklaratave nga kancelaritë perëndimore, nga ambasadat perëndimore. U përdorën si një instrument politik ndryshe nga që akuzojnë mediat e kapura dhe analistët e paguar nga Sali Berisha dhe oligarkët e tij. Jo sepse kështu thot ligji, të kundërtën thot ligji. Çfarë po ndodh këtu ishte në syt jo vetëm të shqiptarëve, por për fat keq të gjithë botës. Por nuk ishte në syt e drejtuesve të policisë, sepse në veshët e tyre ushtonin urdhrat e Edi Ramës, vllaut siamez të Sali Berishës, për të lejuar të shkonte deri në fund skenari o gurzi i zaptimit të Partisë Demokratike, institucionit të vetëm të opozitës dhe të shpresës për shqiptarët. E pra me përmbysjen e këtyre tre skenarëve, zaptimit të shtëpisë lirisë, gjakderdhjes dhe shkaktimit të viktimave ditën e sotme, dhe zbulimit haptas të lidhjes së vëllezërve siamez Rama Berisha, prapse prap shqiptarët në përgjithësi dhe demokratët në veçanti kanë një arsye për ta mbajtur kokën lartë. Kemi ditur të qëndrojmë në këto muaj të vështirë të tollovisë krijuar nga Sali Berisha brenda shtëpisë tonë, dhe kemi qëndruar në një ditë shumë të vështirë kur Sali Berisha, Edi Rama dhe të tjerë faktorë që i bashkon non grata amerikane të shpallur apo që presin të shpallen apo që meritojnë të shpallen, ne ditën të qëndrojmë me një kulturë politike, por dhe me një guxim patriotik për t'u admiruar. E të provojmë këtë mënyrë se jemi e vetmja forcë që ka dhe mbart vlerat me cilat Shqipëria dhe shqiptarët mund të ecin përpara. Ndaj, sot është një ditë kur nga njëra anë një pakicë absolute, pakica e masakrës zgjedhore të 25 prillit të Edi Ramës, e bashkuar me pakicën e kriminalave dhe të korruptuarve të Sali Berishës, ndodhen përballë një shumicë absolute të demokratëve dhe të gjithë shqiptarëve, përfshirë edhe kundërshtarët tanë politik, vëllezërit dhe motrat tona të Partisë Socialiste apo të partive tjera politike, të cilët duan të japin fund tranzicionit dhe padronëve të tranzicionit që e kanë trajtuar Shqipërinë dhe partitë e tyre si plaçk. Sot është dita për të bashkuar dhe për të qëndruar të bashkuar si demokratë përballë asaj që s'mund të fshihet më, aliancës hapur të Sali Berishës me Edi Ramën. Mi jep imunitet ta çaj partinë në gjysmë. Çaj e Partinë Demokratike në gjysmë që të qëndrojnë pushtet. Kjo është e vërteta, që duhet thënë shkoqur dhe prerë kohë më parë, por që sot flet përmes akteve vandale të dhunës barbare dhe të sjelljes tipike të Edi Ramës, hidh gurin e fshehtë dorën, kur me urdhër të tij policia shtetit për 1 orë e gjysmë u vendos jashtë ligjit, jashtë kushtetutës dhe refuzoi të bënte detyrën që ka për të mbrojtur rendin, rregullin, ligjin dhe sigurinë. Megjithatë, në një ditë tragjike si kjo, duken horizont
përvjohen horizont, edhe drita e shpresës që po lind. Dhe kjo shpresë ka të bëjë me faktin se pavarësisht se kemi përballë trekëndshin e Bermudës të përforcuar nga oligarkët shqiptarë që financojnë propagandën ramo-berishiste, nga grupet e krimit organizuar që i pat sot në aksion me ushtarët e tyre tek i suleshin se listë demokratëve, prapë se prapë, burrat dhe gratë, brenda dhe jashtë kësaj sale, ditën qëndrojnë, të mos jepen, dhe të japim kështu shpresën dhe sinjalin e bashkimit me gjithë demokratët kudo ku janë, dhe pastaj me gjithë shqiptarët për largimin një orë më parë të kastës së pashalarve dhe bajraktarve të tranzicionit, të cilve po ju vjen fundi dhe do t'ju vi fundi një e nga një. Ndaj duhet ju shpreh mirë njohim të gjitha tyre demokratëve që e kuptuan më në fund lojën e Sali Berishës me Edi Ramën, t'ju shpreh mirë njohim shqiptarve që nuk e kanë humbur dhe nuk e humbin shpresën se ky vend mund bëhet dhe se ka njerëz që din që ndrojnë për vlera për kundër fuqive dhe forcave të pa imaginushme të të keqes që kanë mbajtur dhe po e mbajnë Shqipërinë peng. Ky është misioni ynë, për këtë mision kemi qëndruar dhe qëndrojmë fuqimisht, edhe pse ndodhemi përballë partisë shtet dhe asetit më të çmuar të Edi Ramës, vllajit të tij siamez, Sali Berishës, ish mësuesit të tij, të cilët menduan se sot do të shkatërroni një herë për gjithmonë shpresën e shqiptarëve për ndryshim. Nuk ja dolën dhe nuk do t'ja dalin. Ne jemi këtu e do t'jemi këtu. Çdo ditë më shumë. Çdo ditë e më të bashkuar e më të vendosur. Me të gjithë hapësirën për mendimin kritik, po. Për mendimin ndryshe, po. Për garën e vërtet, po. Por po kështu me vendosmërinë për të çelur një kapitull të ri për politikën shqiptare, në veçanti për marrëdhëniet midis politikës dhe qytetarëve. Qytetaria, vlerat, vendosmëria janë ato që e mbrojtën shtëpinë e demokratëve sot nga kulisat e Sali Berishës me Edi Ramën dhe trekëndshin e Bermudës, nga epshi oligarkëve për